Co tady máme? Дали може да се заберат лагите из мамите на господјата Теута Арифи? Да, може. Потовшан е единствениот кандидат на албанците во Република Македонија, професор Илјас Халими. Гласајте за ДПА. Несот джендеми парашапи сезонја с Теута Арифи. Кретара е комуна со Тетовос. Еде псе нукрин мън на като шапи, пършкак се поседон катър банеса на шкуп да ня на тетов, прандай нук е дим се сак ку банон. Не сирини параюве сот, нато парачесим диса машриме че бъдан газоня Теута Арифи. Машрими номер ни. Сезоня Теута гъньен де машрон кьо нук парачет на доня лайм. Пор лайм ъш ач шум, ъш ъш аштрис, са яшини зоня Теута на джами ме папуче ме така, па шами да ме фризур. Дуки и пърдосур паримет елементаре та фес исламе. Cumun tășini de foton. Mașrimi număr 2. Raș para një viti, pra me dat 30 mars 2013, zonja Teuta doli në rrugët e qytetit duke tentuar të gjej gropa dhe të ngjyros me ngjyrë. Ngjyra është tretur. Gropat jo që janë mbushur, por janë shtuar në çdo rrugë të qytetit. Ne sot rinia, për të ja kujtuar zonjës Teuta Arifi. Në çdo grop të rrugëve do të vendosim foton e saj, duke filluar prej nga shtëpia e saj dhe në çdo pjesë të qytetit. A ndalen gënjeshtrat dhe mashtrimet e zonjës Teuta? Po, po, ndalen. Tetovar shqiptar, në emër të rinis, në emër të perspektivës, në emër të krenaris, mos votoni BDI-n. Votoni kandidatin e vetëm shqiptar për president profesor Ilias Halimin. Votoni Partinë Demokratike Shqiptare, se në këtë mënyrë do t'ja rikthejmë Tetovën vendin që meriton. Faleminderit. Bujar Arifi.